si që dihet, kombëtarja shqiptare e futbollit luan sot në orën 18 kundër Moldavisë në transfert në grupin E të Euro 2024. Ka një lloj entuziazmi me të drejtë, duket sikur po të lexosh gjitha lajmet, ne e kemi fituar këtë ndeshje, unë uroj shumë me zemër madje që ti et kështu na duan ato pikët për hirës të vërtetës. Megjithatë, ne do ta diskutojmë edhe me ekspertën e futbollit, zotin Agim Cana, i cili më është bashkuar në studio. Mirëserdhe zotin Cana. Faleminderit për ftesë. Tani e ka mundsi amatore e futbollit këtë ndjesin, un po lexoja të gjitha shkrimet që përgatitesha për këtu dhe të jep këtë përshtypjen që ne këtë ndeshje e kemi fituar. Tani normalisht, të them të drejtën, gjithë opinioni sportiv, duke par edhe performancën që skuadra jonë ka zhvilluar në gjithë këto eliminatore. E kemi të pritshme fitore. E është e pritje entuziasmi. Entuziasmi në ka kapur gjithë edhe ne që merim me këtë punë, por bas barazimit që Moldavia bëri në Poloni, edhe ata i ka kap një entuziazm edhe një aspekt shumë i fortë. Dhe në të gjitha gazetat, në opinionin, ata kanë një shprehje që thonë meçu devjacë, do më thënë ndeshja e jetës. Shu që jam pregatitur shumë për këtë ndeshje dhe po të shofim edhe në intervistat e tyre, edhe trajnerit, edhe të presidentit, do më thënë është një mobilizim total. Por në futbol gjithmonë fiton ai që është më i mirë, që ka përgatitur ndeshjen më mirë. Për këtë do të thosha që kjo është një nga ndeshjet Servinho e quajti finale. Nuk tha asnjë gjë që ne doim për një pikë. Por ka strategjin, kështu na është prezantuar, duke si normal, trajneri është me këmbë në tokë sepse e di se çfarë do të thotë një betejë në futboll. Asnjëherë një ndeshje nuk i ngjan tjetrës dhe prandaj dhe ai është gjithmonë në tension sepse çdo rezultat negativ, humbja e 3 pikëve gjithmonë komplikon gjërat, sepse në futboll mundash nga detaje fitoria, por ashtu edhe humbja. Por nga ju që ka treguar kontarja on, unë jam shumë besim plot që të paktën edhe mund mos të arrim te fitoria, po mund edhe të marrim barazimin dhe nuk e mendojnë në asnjë mënyrë me cilësinë që kemi, me performancat që kemi treguar në ndeshjet e kaluara. Besoj se dhe fati që s'kemi dëmtime të shumta në skuadër. Dhe kjo është ky është një moment që ne shpresojmë. Deri tani kemi thënë që Silvio ka krijuar frym, ka gjetur pra pikat e dobta, pikat e forta, ka krijuar një lloj klime pozitive që i ka dalë për mirë, do thoja unë në gjuhën në zhargon. Pra që na ka sjellë të rezultate. Tani, çfarë ke parë tek futbollistët tanë? Si do të jetë skema? Ku i ka syt? Ku i kemi shpresat? Skema do të jetë e njëjtë, sepse ne në futboll gjithmonë përgatitet gjithmonë ajo skemë që është e suksesshme. Dhe skema e Servinjës është 4-2-3-1, duke pas parasysh që edhe e skuadra dhe individet këtë mënyrë taktike loje e zhvillojnë më së miri dhe kjo i ka dhënë dhe frutat e punës, si brenda dhe jashtë fushë. Duke pas parasysh që unë jo pa qëllime thasha të meço devjacë, do me thënë ndeshja e jetës për ta, sepse ata pretendojnë vetëm fitoren, kurse ne përveç humbjes na intereson dhe barazimi. Pra, çdo gjë është e varur dhe ti kur ke një aspekt psikologjik më të madh se kundështari që ai kërkon fitoren, edhe ti ke fitore barazim, kjo nuk duhet se ndonjëherë është edhe ajo ana emocionale, ose unë kam dhe barazimin, të rehaton. Por në fundit, kombëtarja ka treguar që është profesioniste. Edhe këtë rehatin e ka ndorë Silvinjo. E dyta, do të them një detaj që shumë i rëndësishëm për kombëtaret tona. Në qoftë se në të kaluarën, kombëtaret kanë pas lojtarë që luanin jashtë, por nuk aktivizohen 100%, kurse sot ne po flasim për një kombëtare me 7 lojtarë që janë pjesëtarë të serisa,
që luajnë rregullisht, janë lojtarë që mbajnë një peshë shumë të madhe. Pra, aspekti psikologjik, pregatitja e tyre është shumë më e madhe. Nga ku shpret sot? Unë, si te ajo që unë pres është, sepse ajo që është vënë në panë në këtë skuadër, është fryma e grupit. Pra, individualitetet janë bashkuar në një. Ne nuk kemi lojtarë që të bëjnë diferenca të mëdha, po kemi skuadër që bëjnë diferenca në grup. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në futbol. Pavarësisht se mënyra e lojës na ka dhënë gola spektakular me individ si Hasani dhe shumë të tjerë, aty Bajrami, Aslani që janë lojtarë, kemi një lojtarë mesfushor të klasit shumë të mirë që kërkohet edhe nga Interi, siç është Ramadani. Kemi Gjimshitin, Ismailin, Ysajn, Mitaj, një lojtar me nivel shumë të lartë. Pra, tashti kjo kombëtare, jo vetëm në fushën e lojës, por është shumë e shtrenjtë edhe në fushën e biznesit, në kuptimin e individve, kërkohen nga shumë skuadra. Pra, kemi një skuadër që rallë herë në historinë tonë. Edhe këto kërkesa që kërkojnë Remus t'i kthejmë në kështu duel individual për të shkëlqyer, se tani është edhe marketing, është ambicie e brendshme. Është marketing, domosdoshmë. Duan që të shkëlqejnë aty, se pastaj varet se ardhja e tyre. Edhe kjo edhe mund ta tërtojë. Është një motiv, është një, jo, është edhe motiv. Si në aspektin pozitiv dhe negativ. Po, sepse mund t'japin maksimumin e tyre për të rankuar dhe për qenë të kërkuar dhe për të çuar deri në fund këto kontrata, por mund bëhen edhe individualist, pastaj që na që mund megjithatë se kanë treguar deri tani. Ajo që më ka pëlqyer gjithmonë te ky trajner, edhe dje që në konferencën unë ndoqja me shumë interes, asnjëherë nuk fliste për dalje në kampionat europian. Po thoshte, ne kemi edhe dy ndeshje. Kjo është një finale radhës, ne sym për barazim, as për fitore, po lymë gjithmonë për të marrë maksimumin. Pra, në qofë se do të ngellet barazimi, sepse këto janë rezultatet e ndeshjes. Është një trajner që e ka dëshmuar me këmbë në tokë, shumë i thjesht, shumë i çiltër, dhe thot atë që ai mendon që ka në skuadër. Po kthehet te personazhi që është shumë shpejt, ndryshe nga para Arseti. E ka thyer shumë akui, e shikon edhe tek amatorët e futbollit, e shikon edhe tek skuadra, e shikon edhe tek tipologjia e sjelljes, se ne shohim çdo sjellje qoftë edhe aty se si përcjell emocionet. Shumë shpejt ka krijuar. Ka krijuar një respekt shumë të madh dhe ndënia e tij dhe jetesa. Nuk shikoj që ta kritikojnë, edhe jetesa po. Sepse rezultatet janë, do me thënë se janë të maniqme. Nuk mund me ndosh një trajner që pa bërë një ndeshje miqësore, direkt ynë për një javë ynë në një ndeshje, si që ishte ndeshje me Polonin atje, bërë një performancë të shkëlqyer, dhe më pas çdo ndeshje është më e mirë se tjetra. U paragjykua në fillim. Pa tjetër, pa tjetër. Gjithmonë trajnerët paragjykohen, pastaj puna e tyre na vin pastaj. Po pra. Dhe ka qenë një trajner që nuk ka pasur ndonjë të kaluar në trening, ka qenë gjithmonë ndihmës. Këto kisha edhe trajneri pa në dy skuadra. Skeptik ose u kritikua me të drejtë ndoshta. Por që ne na intereson se çfarë po ndodh tani, na intereson që të sot minimalisht të kemi një barazim, megjithëse besojmë që do ta kalojmë dhe këtë. Por që arrim në këto konkluzione, a dim gjë se çfarë performanse ka skuadra kundërshtares? Për këtë do të thosha sepse të dakord e analizuam unë e kam parë në ndeshjen që luajtën me ne dhe në ndeshjen që luajtën me Polonin, bile ndeshjen që ishte e fundit e tyre dhe marrja e pikës atje ishte 0-1, një skuadër që tregoi një karakter shumë të fortë, një skuadër e përgatitur mirë fizikisht dhe fort në lojën në ajër. Por ajo që më ngrofte skuadra jonë është se ne kemi një skuadër që ka të reguar që në dy fazat e lojës ka një ekuilibër shumë të mirë, është një skuadër që nuk lë hapësira shumë, sidomos në ndeshjet jashtë shumë kompakte dhe kemi një kundrasulm shumë vrasës në futbol që i thonë shpesh, shënojmë do me thënë me 4-5 takime dhe kjo ka bërë që ne jemi besim plot që edhe sot ne do të arrim. Tjetra pastaj ndryshe nga ndeshjet që kemi bërë, kemi edhe një
një të kaluar shumë të mirë atje. Do me thënë, asnjëherë kemi humbur, kemi fituar bilendeshja e parë jashtë e kombëtareve tona në ndër vite, është ndeshja që kemi fituar në Moldavi 3-2 në 95-ën. Kështu që kemi fituar 2-0 në kampionatin Europian botëror mos gaboj, dhe tashmë është ndeshja e tretë që ne kërkojmë gjithmonë një rezultat pozitiv, por ajo që ka më shumë rëndësi në këto ndeshje, sepse ndeshja afron në 6 fillon, është që skuadra është me këmbë në tokë, është shumë e motivuar. Në gjendje të mirë, dhe kjo ka shumë rëndësi. Do me thënë, kemi gjithë grupin, gjithë grupin me që paktën në 90% kanë luajtur në formacion, dhe ajo që duam është që të kemi dhe fatin me vete, se ndonjëherë futbolli është, ne kemi parë lojra të ndryshme, është lojsha u themi, por me shancin brenda. Pra, ndonjëherë ne na kanë ndihmuar shancin në këto momente, dhe shpresoj shumë që ta kemi me vete edhe sot. Dhe nëse është kështu, çfarë ndodh pastaj, në çfarë stadi hem, nëse është kështu, pra që ne kemi shancin, ne kemi përgatitje, ne kemi futbollistët tanë shumë të mirë, ne kemi zemër në lojë. Sigurisht që dihet kompeticionet që pa diskutim janë të qarta, po ideja është a merë dhe nga ana morale, edhe nga ana financiare të gjitha, merë një stat tjetër ekipi ju një kombëtares? Dhe pa u zhvilluar këto dy ndeshje, ne shofim edhe interpretimet e UEFA-s, FIFA-s, futbolli europian, po na vlerësojnë në mënyrë shumë pozitive, sepse ne e thamë, kemi shumisën e lojtarve që luajnë atje, luajnë Serie A, luajnë në Hollandë, luajnë në Premier League që është broja, që është një lojtar i të ardhmes, do të kishim fatin që të ishte, por problemet e ti shëndetësore. Kështu që mendoj që, dhe unë jam i bindur 100% që ne, sido që të ndodhë në dy ndeshje, ne një pik do të marim me këtë cilësi që kemi. Se flasim gjithmonë, mua base matematika nuk ma lejon, sepse jam i kësaj fushë dhe di, por këta na kanë dhe një besim të jashtëzakonshëm që dhe ky besim është shkrir me ta, sepse janë një grup si asë njërë tjetër shumë kompakt. Dhe shpresojmë shumë që të shkojmë Gjermani që në 2 dhjetorë të jemi pjesë e ati shorteu që do të na gëzoj pa masë, dhe në qopë se sot ne dalim jo të umbur, atere do tjetë një fes me ishë të faroje që zbesoj të bëj asë një kombëtare që merë pjesë në kampionatin e Europian. Ka patur interes e ka ndjekur kombëtare, na i sa që lejon, pra flasë për tifozët se... Pa tjetër, ne kemi sot 750 veta në Moldavi, me të drejtën që UEFA t'i jep. Por shqiptarët janë penetrus, si në Çeki, që e gjenë mund të kënë prerë dhe bileta tjera që kanë qenë të lira në stadium, se nuk e diskutoj fare, edhe duhet t'jenë pak të në 2000 veta, dhe ne si 750 mund atë e përmëndën, sepse është një detaj që kapiteni e tyre e përmëndën, ne o mundëm në Shqipëri nga entuziasmi i madh i tifozve. Pra e vlerësonin shumë që skuadra ishte mbështetur shumë në tifozlikun që ne kemi bërë gjithmonë, kur skuadra është në nivele shumë të larta. Ne jurojmë vetëm suksese, do t'jetë një emocion i jashtëzakonshëm, ai se çfarë do të përcjell pra dhe çfarë do të shohim. Sot, kështu që unë zgjidhem të falenderoj që ishe në studio, edhe për notat pozitive, se zakonisht ke edhe një kritik, po sot... Kemi, jo, sot... Sot nuk është me vend, më duket. Ose dhe ti bie dhe akord që... Mendojnë që të shijojnë gjithë punën e këtyre djemve që në kam bërë krenar. Faleminderit që ishe në sot, më të në live. Me urimet përfitore sot, pra në këtë ndeshje të rëndësishme, që ka të bëj pra dhe më të se shfar të të shojnë pastaj më tej me skuadrën tonë kuadrët kualifikimeve, unë ju falenderoj që në ndoj që shihemi së bashku të hënën.